Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Pse dushi i tepërt na bën dëm të madh? Këshillat e profesor Alket Koroshi. Sa shpesh duhet të bëjmë dush? Kjo është një pyetje së cilës nuk ja kanë vënë shumë veshin njerëzit dhe u lahen si të vi përmbar. Mësë shumë ti, sidomos në verë, njerëzit lahen çdo ditë, madje edhe dy a më shumë herë në ditë. Por sa duhet të lahemi pa i bërë dëm trupit ton? Miku i mirë njohur, profesori nefrologjisë në QSU të drejtor Alket Koroshi. Ja çfarë thot ai? Natyrisht që shumë njerëz e kanë zakon të bëjnë dush çdo ditë, por në qoftë se ju nuk keni ndotur diku ose nuk keni dërsitur, atëherë nuk është e nevojshme të bëni dush më shumë se 2 apo 3 herë në javë. Uji i dushit bën që të eliminohet yndyra e shëndetshme dhe bakteriet nga lëkura juaj, e kështu të lahet shumë shpesh shkakton që lëkura të bëhet e thatë dhe të kruhet. Kjo gjë lejon pastaj bakteriet e këqija të penetrojnë përmes gishtërinjve qoftë edhe të vogla të lëkurës. Dërsa kur normalisht trupi juaj është i ekspozuar ndaj mjedisit të zakonshëm e bakterieve që ndodhen në lëkurën tuaj, kjo gjë ndihmon që të fuqizohet sistemi juaj imun, shpjegon profesor Koroshi. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.